Organizatat ishtë burgosur e politikuj tuan sot në Tiran për vjetorin e revoltave në burgjet famkeqe të Spaçit dhe Qafbarit. Ishtë burgosur politik ndëruan të përshkatuarit e këtyre revoltave në një tubim ku theksua se diktatura komuniste nuk duhet haruar. Ilirena Golli njofton nga Tirana. Shoqata e ishte burgosurve politik përkujtoi sot 30 vjetorin e revoltës së të dënuarve politik në burgun e Qafbarit dhe 41 vjetorin e revoltës së të dënuarve politik në burgun e Spaçit. Të dyja revoltat shpërthyen për shkak të trajtimit njerëzor nga diktatura komuniste në regjimin e burgut, ndërsa të burgosurit të thirrën në rroft Evropa e Lirë poshtë komunizmi dhe javdekje e liri. Në revoltën e Qafbarit u ekzekutuan të burgosurit politik Sokol Sokoli dhe Tom Doja, ndërsa vdiqën tortura Sander Sokoli, ndërsa dhjetra të tjerë u torturuan dhe u ridënuan në mënyrën më shqerzore. E njëta gjë ndodhi edhe me shtypje në revoltën së të burgosurve politik të Spaçit. Pa jo shtyp revolta e Spaçit, si gjdin me shtyp sadistët, u bran Skënder Daja, Dervish Beko, Hajro Pashaj, Palzefi, u ridënuan qindrat të tjerë. Në 84, po me 22 maj, shpërthen revolta e Qafbarit, edhe kjo mori 30 njerëzish, gjithmonë kryet të rritë, si që thash, Sokol Sokol, Top Noja. Zoti Miraka thot që pavarësisht se vendi zhvillohet dhe kohët ndryshojnë, diktatura nuk duhet haruar se në këtë revolta e ka burimin liria e Shqipërisë, e cila nuk mund të forcohet nëse nuk kujtohet dhona komuniste. Dhe këta janë pjesë e kësaj historie të dhimbshme, por krenare për ne. Dhe ne krenohemi me këta, ashtu si krenohemi për gjithë ata që ranë në luftë kundra fashizmit, mi dhanë botës lirinë, edhe ne krenohemi me këta, sepse patim një diktaturë të jashtëzakonshme, pra këtu i ka rajtë liria, dhe këta njerës. Edhe, sot ne i kujtojmë me dhimje, me krenari dhe do t'i kujtojmë brezma të vetë. Artisti i njohur Sherif Merdani ka qenë një nga pjesëtarët e revoltës së Qafbarit. Ai u bëri thirrje ishte dënuarve politik që në shembullin e revoltave të shokëve të tyre të kenë më shumë unitet dhe bashkëpunim midis tyre. Të nderuar vëllezër, jemi thinjur të gjithë dhe presim të na dënë shpërblej. Por unë do t'ju bëj një mesazh, një thirrje të tillë. Në këto vite pak dashuri për njëri tjetrin. Më shumë respekt për njëri tjetrin. Këngëtari Merdani tha se ishte burgosur politik presin prej 20 vitesh në demokraci shpërblimet për burgimin e padrejt që bën në diktatur, por digniteti njerëzor është mbi të gjitha, tha ai. Dhe kur kujtoj shpërblimin, kam dhe një thirrje tjetër. Ta kërkoj me dignitet të këtë gjë. Nuk jam me ato format e greve të urit, ka 100 format të tjera. Është bashkimi jonë. Po u bashkune, po u vajtëm të këta, ju siguroj që i detyrojmë të na japim. Revolta e të burgosurve politik në burgun e Spaçit në vitin 1973 dhe revolta e të burgosurve politik të burgut në Qafbari në 1984 janë dy nga kryengritjet më të rëndësishme antikomuniste gjatë gjysëm shekulli të diktaturës komuniste. Pushkatimet e protagonistëve në këto dy revolta janë vetëm një pjesë e vogël e mbi 4200 pushkatuarve me gjyq dhe pa gjyq nga regjimi komunist dhe kundërshtarëve të vet politik. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli.